Auditoret në Universitetin Bujqësor të Tiranës po bushatisen gjithmonë më shumë. Megjithatë, ka nga ata studentë Rinel Myzeqari që kanë ende shpresë. 24 vjeçari nga Lushnja është rikthyer në fakultet pas 2 vitesh pauzë për të mbyllur studimet, pasi sipas tij UBT ofron pafund mundësi punësimi. Vendi ku ne jemi, blegdoria është baza, do të thënë produktet blegdorale pa ato nuk ka jetë, si thua. Kuptimi i fjalës, është një punë që është zgjeruar dhe do ketë në është do zgjat pafundësisht. Kur jam regjistruar ka pasur shumë dhe kërkesa ka qenë lart, po kur i kam rifilluar tani përsëri kam parë që është një nga studentët, por edhe në këtë është në rënje. Interesi studentëve nuk është i njëjtë siç ka qenë. Përgjegjësia e departamentit në shkencat zooteknike shprehet të shqetësuar për rënjen e interesit të studentëve për këtë universitet. Ndryshe nga më parë kur në një kurs ishin 60 persona, sot ka maksimumi 10. Ne kemi pasur diku tek 50-60 student për kurs, aktualisht kemi jo më shumë se sa 10 student për kurs. Pra në total, për të tre kurset e nivelit bachelor, kemi jo më shumë se 50 student. Tregu është bosh, pra tregu kërkon specialist, të pak të flasë për specialist të blektorist, tregu kërkon specialist të blektorist. Dhe për shkak të faktorve që ne i njohim të emigrimit në mas të njerëzve, nuk gjejmë më specialist zootehnik që mund të punojë në një nga strukturat shtetërore. Studentët e zgjedhin Universitetin Bujqësor kur nuk kanë alternativë tjetër. Rigers Bakiu, profesori i asociuar, kërkon ndërhyrjen e qeverisë përmes politikave të ndryshme, në mënyrë që arsimi të mos shkojë akoma edhe më shumë në pikjat. Ku nuk është përgjegjësia vetëm e këtyre universiteteve që janë autonome, por duhet ngelet përgjegjësia edhe tek ata që duhet ta orientojnë me politikat e tyre. Ngelet qeverisë të vendosë prioritetet dhe pika mbi. Shohim që motivimi ka një dallim rënjësor nga një program studimi në tjetër. Motivimi kryesor cili mund të jetë? Mund të jetë praktika profesionale, praktika mësimore. Ne kemi qendër didaktike eksperimentale. Kemi laboratore ekselente për nga pajisjet. Të kthehen syt nga UBT është thirrja e rektorit të Universitetit Bujqësor të Tiranës. Ai shprehet për Vision Plus se do të jepen bursa për çdo student që e zgjedh këtë fakultet, pavarësisht mesatarës që ka. Brezeria akoma ka disa paragjykime për sa i përket zanatit ose profesionit të agronomit, të zooteknikut, të peshkimit, kur në fakt do të ishte kundërta. Ne jemi të gatshëm që një numri të caktuar studentësh që do regjistrohen këtë vit akademik në agronomi, në zootekni, në peshkim, do t'i ofrojmë bursa të plota, jo vetëm heqjen e pagesës së tarifës, por bursa edhe për qëndrimin e tyre në Tiranë. Rreziku që degët e Universitetit Bujqësor të mbyllen për shkak të numrit të reduktuar të studentëve shtohet. Mungesa interesit bëri që të mbyllej dega e peshkimit.